Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar i ka kthyer SPAK-u dosjen e mikrokredive me kërkesën për plotësim të hetimeve. Gjyqtarja Flojera Davidi nuk pranoi të kalojë çështjen për gjykim duke i lënë afat 5 muaj prokurorit Edvin Kondili të plotësojë dosjen. Hetimet zbuluan një skem mashtrimi me pasoja të rënda në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, ndaj për këtë çështje janë marrë 27 të pandehur. Skema e mikrokredive detyronte mijëra qytetarë që përmes rifinancimeve me kushte të disfavorshme për kredite vjetra dhe përmes shantazhit tu bllokoheshin pasuritë e luajtshme dhe të paluajtshme. Pasi ristrukturonin kredin, detyrimi u shumëfishoi sepse aplikoheshin interesa dhe kamata të larta. Në rast të mospagesës së tarifave të kripura, pronat e debitorëve kalonin në pronësi të MCA dhe final, në kundërshtim me çdo rregull. Të shumt ishin edhe ata qytetarë që u ankuan se krahas pronave u janë bllokuar edhe pagat që hidheshin në bank, duke u pamundësuar jetesën. Fillimisht hetimet nisën nga Prokuroria e Tiranës, por më pas dosja kaloi në SPAK për shkak se bëhej fjalë për grup të strukturuar. Hetimet zbuluan se shoqëritë e mikrokredive morën nga banka gati 4.000 kredi të klasifikuar si të këqija dhe të pashlyera për vite. Nga verifikime që bëri prokuroria rezultoi se të ardhurat mblidheshin në mënyrë të paligjshme, madje edhe tek të afërmit e debitorëve që nuk kishin lidhje me kredin fillestare. Jo vetëm dëmet të konsiderueshme financiare, por skema e mikrokredive ka shkaktuar edhe 2 viktima. I pari që u vetbra ishte qytetari Pal Trashaj, duke konsumuar fotoksin përpara SPAK për shkak të borxheve të krijuara në mënyrë të padrejtë nga mikrokredit. Ndërkohë në korrik 2024, i dha fund jetës edhe bashkëshorti i pronarës së Mikrokredit Albania Olsi Ibro, duke u vethedhur nga një pallat në ndërtim në kryeqytet.